Sa herë e keni dëgjuar këtë teori konspiracioni? Një lloj apokalipsi, një luftë apo sëmundje bën kërdi në planetin tonë dhe pa kuptuar të gjithë njerëzit janë zhdukur, përveç një personi i fundit në tokë. Pasi endet pa qëllim, ai arrin të gjejë gruan e fundit në tokë. Ata vendosin se u takon atyre të shpëtojnë racën njerëzore, kështu që fillojnë të bëjnë fëmijë. Dhe së shpeti, toka ripopullohet dhe të gjithë jetojnë të lumtur për gjithmonë. Por, a është mundur kjo? Çfarë lloj problemesh të shfaqen? Dhe pse popullësia e re do ishte kaq e ndryshme? Ja, çfarë do të ndodhë nëse do t'i duhej të ripopulloni planetin? Përshëndetje miq të bëjë vet. Ju ftoj të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë në YouTube. Na ndiqni. Shikim të këndshëm. Fati i njerëzimit do të qëndronte mbi supet e një burri dhe një gruaje dhe mbi organet e tyre riprodhuese. Ripopullimi i një planeti të tërë nuk do ishte diçka e lehtë. Ka shumë pjesë që do t'ju vëjë në vështirësi. Le të përballemi së pari me problemet e dukshme. Njerëzit kanë nevojë për njëri tjetrin dhe rreth 9 muaj për të riprodhuar. Skenari i rastit më të mirë, duke supozuar se dy njerëzit e mbetur janë në të vërtetë pjellor dhe se po flasim për dy njerëz të drejtë të gjinive biologjike të kundërta, është që brezi i parë i kësaj popullate të re do të ishin të gjithë vëllezër dhe motra, dhe e dyta do të ishin kushërinj dhe kështu me radhë, e kështu me radhë, përpara se të shfrenoni imagjinatën tuaj, disa nga mësimet e biologjisë mund të vinë në mendje pikërisht tani. Kjo është pak e palogjikshme, por edhe e rrezikshme. A do të kishe një shans që popullësia e re e botës është vetëm i produkti një çifti? Pra, çifti ynë i fundit në tokë do të bëjë sa më shumë bebe që të jetë e mundur. Kjo është mirë, por nuk mund të ndalemi me kaq. Dua të them, është mirë për një piknik familjar, por ne po përpiqemi të ripopullojmë botën këtu. Marrja e hapit tjetër do të thotë që të gjithë fëmijët e tyre tani duhet të kenë fëmijë me njëri tjetrin. Për të kuptuar se sa vdekjeprurëse është kjo, le të kemi një mësim të vogël në gjenetikë. Ne të gjithë kemi dy kopje të një geni, një nga secili prind. Disa nga këto kopje mund të jenë gjene të këqija që bartin çrregullime gjenetike. Kjo është një arsye pse ne kemi ligje kundër incestit. Pasojat janë fatale, incesti jo vetëm që është plotësisht i kundërshtuar nga pikpamja etike, por është gjithashtu jashtëzakonisht problematik dhe kërcënues për zhvillimin e një specie. Mbajtja këtyre varianteve me vete nuk është problem, për sa kohë që kemi vetëm një kopje. Në fakt, shumica e njerëzve që shikojnë tani kanë një ose dy variante gjenetike që mund të jenë vdekjeprurëse. Por, nëse kemi lindur me një palë identike të këtyre varianteve, atëherë do të gjendemi në telashe. Dhe nëse prindërit tanë janë vëlla dhe motër, gjenet e tyre kanë shumë mundësi që të jenë të ngjashme. Nëse gjithnjë e më shumë të afërm bashkohen, shanset që pastarësit e tyre të marrin kopje identike dhe të lindin të sëmurë ose të paavë vazhdojnë të rriten. Kjo nuk parashikon një lajm të mirë për të ardhmen e njerëzimit. Por, nëse kemi sa më shumë fëmijë, gjasat janë që disa prej tyre të dalin të shëndetshëm, apo jo? Sigurisht, por çfarë mund të ndodhë ku kjo gjë vazhdon për qindra vjet? Për këtë përgjigje, gjithçka që duhet të bëjmë është të shikojmë mbretërinë evropiane të së kaluarës. Për shekuj me radhë, familjet mbretërore evropiane do të martoheshin për të mbajtur pushtetin brenda radhëve të tyre, dhe kjo çoi shpejt në probleme. Viktima më e madhe e kësaj ishte Charlesi i dytë i Spanjës. Si rezultat, ai lindi me një sër paaftësish fizike dhe mendore. Ai nuk mund të ecte deri në moshën 8 vjeçare dhe pafuqia e tij çoi në fundin e dinastisë, që paraardhësit e tij po përpiqeshin të ruanin. Mirë, kështu që ne e kuptojmë, kryqëzimi është i keq. Po sikur të prezantonim disa persona të tjerë për të ndihmuar me ripopullimin. A do të funksionon të kjo? Jo, në të vërtet, sepse grupi ynë i vogël i njerëzve do të bëjë prekshëm dhe diçkaje të quajtur efekti themelues. Në një popullsi të vogël të izoluar, tiparet e paqarta dhe të dëmshme bëhen të zakonshme.
сепсе популсия темелюаса ку физзон нумир на комбиниме дhe të мучме генетике. Edhe нëса ата имбиетојнë të gjithë rrugëtimi tjetër që ofron një bot post-apolitike, gjasat janë që gjenet e antarve themeluese përfundimisht do të kombinohen për të përcjell një loj gjëndje vdekjepurse të këfëmijet e tyre. Dhe duke qënë se kujdesi mjekësor është një gjë e së kaluarës, njerëzimi i ri ndoshta do të zgjasë vetëm disa breza. Prandaj, për të ripopulluar me sukses planetin, dy njerëz thjesht nuk do të mjaftonin. Edhe sikur të ishin në të njëjtin vend, në të njëjtën kohë, të dy të ishin pjellorë, të pranonin për marrëdhënie seksuale dhe të ishin të dy në gjendje të mirë shëndetësore. Për një shans më të lartë suksesi, Dr. Stephen nga Universiteti Durham argumenton se do të na duheshin nga 500 deri në 5000 njerëz. Pra, ne mund të shpresojmë vetëm se apokalipsi tjetër i madh dhe të lërë pas nesh mjaft material genetik për të vazhduar njerëzim. Nëse jo, ne mund të përfundojmë duke puthur lamtumirën e një race funksionale njerëzore. Por, hey, mos e humni shpresën ende, sepse historia tregon se disa grupe të vogla të mbijetuarish kanë arritur të rriten dhe të mposhtin shanset e genetik, ndoshta po të ishe e mundur të rikuperohen nga apokalipsi. Si do të duke shoqëria jonë e re? Me gjitha të, ja vlen të provohet. Bota jonë meriton të përfundojë në të njëjtën mënyrë që filloi, me një zhurmë.